Kurian afër njëri tjetrit nuk ju mungon buzëqeshja. Megjithatë, presidentja Vjosa Osmani e kryeministri Albin Kurti duket se kanë goxha mos pajtime mes vete, sidomos për vendimet që i merr qeveria e për të cilat duhet koordinim edhe me të parën e shtetit. Vendimi i fundit për CEFTA-n, çështja e antarësimit në Këshillin e Evropës, janë disa nga çështjet që dy krerët nuk kanë pasur koordinim e që presidentja ka treguar mbrëm hapta se nuk pajtohet. Por sipas analistit politik Blerem Canaj, kjo krisje raporteve në mes Kurtit dhe Osmanit, thelbin e ka tek ndërkombëtarët, me qenë se sipas tij, zotimet që presidentja u ka dhënë atyre po prishen nga ekzekutivi. Presidentja ka dhënë premtime me siguri partnerëve ndërkombëtar të cilat natyrisht nuk mund të realizohen pastaj pa përkrahjen e qeverisë, për shkak se qeveria është ajo ai punëkryesi, ndërsa premtimet e presidentes mund të mbesin ashtu të them të thatën. Cana i thot se të dytë, po mundohen të ruajnë karrierën e tyre politike e që bie ndesh me qëllimet e njëri tjetrit. Kryeministri mundohet të mbaj veten me populizma, politika e jashtme nuk funksionon me populizma, shefe e së cilës është presidentja dhe natyrisht që këtë pastaj krijohen konflikte. Por e gjithë kjo situatë mes qeverisë e presidencës, sipas Afrim Kasollit, po vjen në një kohë delikate për Kosovën. Presidenti Osmani insiston që tash këtë gabim për këtë situatë në cilën ndodhet Kosova, më shumë t'ia ndesh qeverisë së Kosovës, për shkak se si pasoj kjo gjithmonë ka insistuar që veprimet e Kosovës duhet të jenë konform dhe me koordinim me aleatët ndërkombëtar, por që si pasoj qeveria e Kosovës në kohë pas kohë një farë mënyre e ka shpërfillur këtë detyrim strategjik. Presidentja Osmani në intervistën e mbrëmshme në kallzo.com tha se ende nuk ka vendosur për të ardhmen e saj politike kur të përfundoj mandatin e saj 5 vjeçar.